ne si individ, çfarë mund të bëjmë ne kur kemi kaq shumë gjëra që na stresojnë gjatë gjithë ditës? Si mund ta mbajmë mendjen të shëndosh? Është shumë e rëndësishme të fillojmë të diskutojmë seriozisht shëndetin mendor, këta profesore. Nuk i japim mjaftueshëm rëndësi shëndetit mendor në Shqipëri, depresionet, ankthet, problematikave të tjera, të cilat janë problematika të cilat duhet të fillojnë dhe të diskutohen edhe të trajtohen seriozisht. Dhe ana tjetër, çfarë mund të bëjmë ne? Mund të bëjmë atë që mund të thashë në fillim. Pra, duke e ushqyer sistemin që na streson, ne do të vazhdojmë të stresohemi edhe më shumë, sepse është efekt zinxhir. Duhet kërkojmë që sistemi të funksionojë në mënyrën e duhur, jo vetëm për ne individualisht, po për një mirëqenie të përbashkët, në mënyrë që të gjithë jemi mirë. Dhe kur të gjithë jemi mirë, nuk është çështje solidariteti, është zyrësia. Kur të gjithë jemi mirë, atëherë kemi mundësi që edhe individualisht kemi një sistem i cili na përgjigjet. Dhe kur them sistem, nuk them vetëm sistem institucional, them edhe sistem shoqëror, i cili ju përgjigjet nevojave të gjithë secilit. Dhe ajo që unë them gjithmonë grave dhe vajzave me cilat punojmë, është që kur vjen puna tek stresi, duhet të mos harrojmë që në rast të parë të zgjedhim shëndetin. Na e thonin gjyshet tona edhe na duhet kështu si një shprehje klishe, por në rast të parë duhet shohim shëndetin personal, shëndetin individual, shëndetin mendor të vetes edhe të familjeve tona, edhe më pas të bëjmë zgjedhjet të cilat mund të vijojnë në bazë të këtyre, sepse janë gjëra realisht shumë të rëndësishme, të cilat deri më sot ne nuk i kemi trajtuar dhe ta themi në mënyrën e duhur. Dhe sa më shumë investim në pjesën e ambientit të duhur, si nga kompanitë, si nga shkollat, si nga institucione, në mënyrë që t'jemi të ndjehemi mirë edhe aty ku punojmë, edhe aty ku jetojmë. Edhe këtu hyn edhe pushteti vendor, edhe pushteti qendror, edhe tregu i punës të gjithë bashkë. Gjithë bashkë mund të bëjmë një gjë, ose vëmë një tool që ta rrisim atë murin e stresit, ose heqim të gjithë diçka që na streson dhe krijojmë një mirëqenie kolektive më të madhe.